Nuk i kam arrera të gjitha fjalët që u tha ambasadorëve në zyrën e tij kryeministri pas firmosjes së dekretit nga presidenti për shfuqizimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Disa prej qëndrimeve u arenditi edhe në letër. Në dokumentin prej 7 faqesh, kryeministri Rama sqaron fillimisht se sipas procedurave që përcakton kushtetuta dhe kodi zgjedhor, pas konsultimeve edhe me partitë politike, presidenti i Republikës dekretoi datën 30 qershor si ditën e mbajtjes së zgjedhjeve të pushtetit vendor. Pas këtij vendimi, nisi punën komisioni qendror i zgjedhjeve dhe në 31 maj hapet fushata elektorale. Vazhdon sqarimi në dokumentin dorëzuar përfaqësuesve të selive diplomatike në vend. Normaliteti i procesit zgjedhor merr fund me firmosjen e dekretit që shfuqizoi datën e zgjedhjeve dhe këtë kryetari i qeverisë e konsideron një akt arbitrar në kundërshtim me kushtetutën. Presidenti po i tejkalon kompetencat e tij siç parashikohet me kushtetut sipas nenit 94. Presidenti i Republikës nuk mund të ushtrojë kompetenca të tjera përveç atyre që i njihen shprehimisht me kushtetutë dhe që i jepen me ligje të nxjerra në pajtim me të. Njëra pas tjetrës i rendit kryeministri Rama ato që i konsideron si shkelje të rënda të presidentit me lëshimin e dekretit të ri. Shkel kushtetutën, duke zgjatur mandatin e autoriteteve vendore, shkel seriozisht simbolin e unitetit të njerëzve, sepse ai ka vepruar në mënyrë të njëanshme, pa u konsultuar më parë me palët politike, shkel seriozisht të drejtën e qytetarëve për të zgjedhur dhe për të zgjedhur, ndërhy në kompetencat e trupave ligjore dhe kushtetues, sepse nëpërmjet shpalljes të një dekreti të ri, duke ndryshuar datën dhe periudhën e zgjedhjeve, i ndalon kolegjit zgjedhor dhe KQZ-s të ushtrojë pushtetin e tyre ligjor dhe kushtetues. Duke risjellë si shembull një praktikë të njëjtë që ka ndjekur gjykata kushtetuese për shqyrtimin e një dekreti presidencial, kryeministri sqaron se në cilën gjykatë do të përfundojë ankimimi i Partisë Socialiste. Nuk është subjekt për rishikim nga ana e gjykatës kushtetuese. Në varësi të natyrës së pretendimit apo të thelbit të debatit, mund të jetë nën jurisdiksionin e gjykatës administrative ose nën jurisdiksionin e kolegjit elektoral. Kryeministri Rama i bën të ditur ambasadorëve në vendin tonë se do të ndjek të gjithë hapat e nevojshëm për të zbardhur ligjshmërinë e dekretit të presidentit për anullimin e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit.